Pas Italisë, Holandës, Belgjikës, Gjermanisë dhe Austrisë, shtohet lista e shteteve që kanë bllokuar fluturimet me Britaninë e Madhe, pas njoftimit se është shfaqur një lloj I ri koronavirusit, I cili është 70% më shumë I transmetueshëm se I pari. Franca ju bashkua Irlandës, Italisë, Hollandës, Belgjikës, Austrisë, Bullgarisë, Gjermanisë, Finlandës dhe Danimarkës në ndalimin e të gjitha fluturimeve që transportojnë pasagerë nga Britania për të paktën një periudhë 48 orëshe. Izraeli, Turqia, Maroku, Kuvajti, Arabia Saudite, El Salvador, Hong Kongu, Irani, Kroacia, Argentina dhe Kili ndoqën shembullin e tyre ndërsa presioni po shtohej natën e kaluar në Shtetet e Bashkuara për të marrë masa pasi edhe kryeministri kanadez Justin Trudeau tha se Kanadaja po vendoste një ndalim 72 orësh të udhëtimeve me Mbretërinë e Bashkuar. E fundi që u shtua listës është Maqedonia e Veriut, ku Ministria e Shëndetësisë paralajmëroi ndalim të fluturimeve me Britaninë e Madhe deri në fund të vitit. Ministria e Shëndetësisë theksoi gjithashtu izolim të detyrueshëm 14 ditor për të gjithë qytetarë që kthehen nga Britania përmes rrugëve toksore. Zyrtarët e Bashkimit Evropian nga ana tjetër do të diskutojnë sot një përgjigje të bashkërënduar ndaj variantit të ri të koronavirusit. Pas anulimit të fluturimeve nga shumë vende, situata në aeroportet britanike është afër kolapsit. Mira njerëz kanë kaluar natën në aeroportin e Heathrow, mes të cilve ishin shumë fëmijë.